Ulja e vazhdueshme e çmimeve të naftës me gjithatë nuk ka ndikuar në uljen e çmimeve të biletave të transportit publik, edhe pse çmimi i naftës dhe derivateve të tjera ka shënuar rënje të dukshme veçanërisht kohëve të fundit, çmimi i biletave të transportit publik nuk ka lëvizur as pak dhe ka mbetur i njëjtë për vite të tëra. Qytetarët e revoltuar thonë se duke pasur parasysh rënjen e çmimeve të derivateve, duhet të ulet edhe çmimi i biletave. Dhe të bije, pa këta nuk shkojnë ma të tansije që kur bije, duhet më radhe biletet. Po shqyqoni, si pas qmimi që naftë që po bjen, duhet edhe qmimi i transport duhet të bjere. Javë një të prevoz, pa treba dhe se... Duke pasur parasysh se janë ullur qmimet e naftës, duhet të ullen edhe qmimet e biletave të transportit publik. Dhe treba dhe se në marë. Do të duhet të ullen. Ne pensionistët të regullisht përdorim transportin publik dhe kemi pension të ullet, duhet të ullen qmimet. Të pyetur nga të vëshenja se pse trendi i ulljes së naftës nuk po ndiqet edhe me qmimin e biletave, nga Drejtoria e Qendrës për Transport Publik, thonë se nga 1 janari i këti viti është bërë ullje qmimit e transportit publik, me gjithatë vetëm të biletat mujore dhe vjetore, ndërka që ato për 1-10 qarkullime mbeten me qmim të njëjtë. Të gjitha analizat dhe vlerësimet tregojnë se çmimet e shërbimeve të transportit publik të qytetit të Shkupit janë më të ulta në krahasim me të njëjtat e vendeve të rajonit dhe dukshëm më të ulta në krahasim me vendet e Evropës. Por megjithatë shifrat flasin ndryshe dhe sipas tyre, Shkupi ka transport më të shtrejt publik në krahasim me vendet e rajonit edhe pse ka çmime më të ulta të naftës. Në Prishtinë çmimi i naftës është 0.95 euro, ndërsa ai i biletave 0.40, ndërkaq në Tiranë çmimi i naftës është 1.30 euro, kurse i biletave të transportit publik 0.30 euro. Shkupi me naftë prej vetëm 70 centësh për litër, çmimi i biletës për transport publik është 35 denar ose 57 cent.